Para 27 vjetëve, këtu nga Reçaku, nëpërmjet ambasadorit William Walker, jehoi e vërteta për krimet e luftës, krimet kundër njerëzimit dhe krimin e gjenocidit të Serbisë si shtet ndaj popullit shqiptar në Kosovë. Pas masakrës së Reçakut, u ndërgjegjësuan, vetëdijësuan dhe mobilizuan edhe opinioni publik ndërkombëtar, edhe kancelaritë diplomatike perëndimore. Jemi këtu bashkë si krerë të institucioneve, edhe me kryetarin e komunës, edhe me kolegë nga qeveria e parlamenti, por edhe me zyrtarë të tjerë të shtetit, që të shprehim dhembjen tonë për këtë plagë të hapur, së cilës ende i mungon drejtësia, por njëkohësisht edhe përkushtimin tonë që gjithmonë do të jemi të angazhuar për të sjellur kriminelët para gjyqit dhe për t'i ndëshkuar ata për mizoritë e para 27 vjetëve. Lavdi 45 martirëve të Reçakut dhe 11 dëshmorëve të kombit të udhëhequr nga komandanti Ahmet Kaçiku.